Njeri t'i ulltu, kishë me shku në Gjakov edhe prej stacionit autobusit, futet në autobus edhe vazhdon rrugën për me shku në Gjakov. Po, fatkeqësisht gjatë rrugës e ka barku. Ka hangër shumë. Edhe i duhet, edhe i thët autobusit, nale, nale, t'lutëm, nale, edhe nale autobus, edhe a i mas një dyqone, ato në zërtës, nalet. Po, fatkeqësisht, ato ka pas shumë hithna. A i ullet i krymë punë të veta, edhe shkon, kur më rrimë Gjakov atje, e kryo, e kryo, e kryo, e kryo. Ta këtu po ta lep ka vetë, veni. Që edhe në emision vetë punë e rrimë. Po dhe ljub ka veni vetë. Vështë e njejta situatë, po është edhe në emision vetë pe ljub me të regullit. Ski gjare. Unë punisi me një vitë që është shkon një plak të mjeku. Edhe aji mjeku deli në koridore dhe shetë, du me thunë, ka shumë kalablak, po plaka në gjendje shumë matrane dhe i thotë, hajde halë mërana. Edhe i thotë, mjeku, fillat desho. Thotë, që shumë mund të ishë pa pullë. Dhe do kanë që me dojtë direkt në tim. Po është një procesa e ka porë. Dhe do një parjyrje. Që me ka lëtu në këtu në ajpo në bajatë. Shpejtë në zë. A pëshet të aly vëni. Ta fa me hi edhe unë me një që së anë, një pa pa. E tash. Up to you. Në mision një në mi. Orë të atë ka shti me kojtë. Ti do në kaldoj unë e njojën. Hade. Shkon njona të psikologu, edhe psikologu i thotë, por në, bëtem shtriju, shtrijet ajo. Dhe dikur pak ma vonë, kjo i thotë, po thëmë. A i thotë, po nuk mëj, se mas pari as nuk isha dasht më ushtrime ty. Sdi që a lipa që ushtrime. Sme kuptoni, jo. Nuk duhet psikologëm ju afru eqë. Të ku ka psikologë raspilan. Shash mas e eqë që këne ju më përje të regoj një omë. Mas e eqë që këne ju më përje të regoj një omë. Këshin shku një qift të një seks terapist. Që jënë ekstra, dhe më thonë, vetëm kur ka problemet së sojnë atyre. Këta këshiltarë që ju një mojë njerëzë që kanë probleme me seksin qiftet. Seksuale në qiftet tjera, tjera. Edhe, po thonë, ata dy thëtë, na jemi arthët edhe përdojmë me botë qëto këtë parkunë, thëtë ti veç me në këshyrë. Okej, tha, kjo këshyri edhe pekryjnë ata dhe, më thonë, pipagujnë 50 dolarë edhe përshkojnë. E caktun prapë pjove në arshme, prapë pjove në arshme, prapë pjove në arshme, tha, më falë tha, po ju, a kini arrit me fitu ato që a kini doshtët, ose që po kërkërni, thë këtu. Po, problemin a kini zhidhë. Thot, jo, thot, vetë që një dy motele ma ne në lupën ma shtrajt, tha, e këtu. Oh, my God! Jezu! Dhe gjakuzi e pas kanë që. E kam pas me filit. Antigon. Horra laj, unë i ta shisit flisht asë më kujtojnë. Unë kështë të dash me tregu një tjetër. Ta shion krejtë të teknikat e relaksimit, merë frymë, gjeroje frymën edhe... Kushtë e me ledzu pak për ongë, thënë, me njerë i dollin, stresin ato teknikat e frymarjes. Po du me lidh me qëto teknika. Shkon edhe një bjondin, shkon të doktor. Më falë, Antigon, se Rezës për bënë telefoni. Rezës që a thamë për që telefon? Lajmë rohë, ta këshyrim kush është, hajde. Na falë, Julu. Me edhe njerë me të bu telefoni, se qëra Antigonës, non stop i bëjke telefoni. Rezës merë frymë. Po? Shkon bjondina me vukmina të doktori dhe pjabon doktori dhe të zoj heqin njerë vukmina, bisedojmë qka ki. Ton dë gjuset? Ton dë gjuset. Po. Dhe tha, jo nuk mëj mi hej këto se së mëj me jetu pa to. Edhe pishko njërë vakti doktori, thët, së mëj me jetu pa në dë gjuset.
Edhe pja hek, doktori thotë smuj me bisedu ndryshe me ty, se zdi që shko mu marrë vesh. Pja hek vukmenat, pinalet, fryma, asaj, bjondinës, po madhiosët. Edhe doktori po me tash, që shka mi bo, që ka ka, se po dina shka prej qka vetë është të vujtë. Edhe i në gjatë ato në të gjusët me këshyrë, që ka o të ngu kjo, se si ja heka, ju nalë fryma. Merë fry. Shoje fryma. Shoje fryma. Bjondinës dhëtë një kam zukur me marrë fryma.